vjojme përdisimin e situatës epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Kanë vjuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe njëkohësisht vazhdon puna intensive epidemiologëve në teren për gjyrimimin aktiv të rasteve. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 193 testime, nga të cilat janë konfirmuar 14 raste pozitive. Përkatësisht 10 raste në Tiranë, 2 raste në Shkodër, 1 rast në Kruj dhe 1 rast në Durrës. Rastet e konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit janë kontakte familjare të rasteve pozitive dhe disa prej tyre janë raste të reja në proces hetimi. Pjesa më e madhe të prekurve në 24 orët e fundit janë simptomatik, do me thënë me shenja klinika. Vjon të ketë shtrime të reja dhe rritje të rasteve në spitalin infektiv, ku aktualisht po trajtohen 30 pacient, 6 prej të cilëve në janë në terapi intensive dhe 2 prej tyre janë tashmë të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 13 qytetarë, duke çuar numrin total të tyre në 938. Në vendin tonë janë 274 persona aktiv me COVID-19 dhe rreth 70% e tyre janë nga Tirana. Nga fillimi i epidemisë deri më sot, janë kryer mbi 18.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1.226 raste. Në laboratorin e mikrobiologjisë në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza janë kryer 2035 testime serologjike në personel shëndetësor me një pozitivitet të përgjithshëm rreth 7%. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale vazhdon të bën thirrje qytetarëve të respektojnë të gjitha masat që lidhen me parandalimin e COVID-19, që lidhen kryesisht me distancimin fizik dhe me ruajtjen e higjienës personale. Ju lutem mos neglizhoni shenjat e smundjes. Nëse dyshoni që jeni të prekur apo keni shenjat e smundjes COVID-19, telefononi numrin e urgjencës 127. Dhe nëse keni pyetje për COVID-19 apo keni nevojë për këshillim psikologjik, ju lutem telefononi në numrin e gjelbër 0800 20 20.